Nga kjo e hën, ka nisur regjistrimi i fëmijëve në klasën e parë dhe natë të 10. Në deklaratën për mediat, bëhet e ditur se gjithçka do të zhvillohet online në Ilbenia prej prindërve ose nga kujdestari nxënësit. Për këtë proces, afati maksimal është lënë data 31 korrik, një periudhë konsideruar e mjaftueshme. Procedurat do të jenë të hapura si për të vegjëlit që ulen për herë të parë në bankat e shkollës, ashtu edhe për ata që do të nisin gjimnazin, qoftë të përgjithshëm, të mesëm të orientuar apo profesional. Një tjetër kategori do të jenë të rinjtë që do të kërkojnë të jenë pjesë e gjimnazit të pjesëshëm që i përket moshës mbi 18 vjeç. Përmes aplikimit online do të shmanget përzgjedhja e shkollave publike larg zonës së banimit, pasi automatikisht në portalin Ilbenia do të jepet shkolla më e afërt. Nga ana tjetër, në institucionet arsimore, stafet do të jenë në gatishmëri për t'u dhënë konsultën e duhur prindërve të interesuar. Ndërkaq, javën e ardhshme do të nisë edhe aplikimi maturantëve për të vjuar universitetin apo për të ndjekur rrugën e profesionit.